Kam lanë para jave një intervist para jush, ku më keni bërë shumë pytje, keni pytë dhe për emrat veçantë, dhe jam shpresi që kam endun gjerat. Të nesme keni shku të këj person, mi thanë, këshu ka folë Nami Kupliku për ty deputeti, ti që kemi thanë këndë Nami Kuplikut. Unë pjesë e lojrave, të televizioneve, që folë për njënin e folë për tjetin, si duket njënin e tjetëri, nuk bëhem. Shpresoj që po flasë, ta jepni në televizion.